Elida. Zuar gëshlinit. Si po shkoni? Mirë. Me vështirësi. Ja, ja. Ja, pa balle. Ja, pa balle. A familje një këtu? Një dy? Dy familje. Po pëse më me i shishe dy familje dhe i shishe tjetër më? Ju sola pak nga gjahu Krishtit. Për shta keni për... Sot. Ku jeti më? Ku jeti më king? Ku jeti? Në pjesë e familjës. Pjesë e familjës. Da që e kanë shia. Shok të zarë, me që shpyrë këtë ditë. Da janë profesorët që kemi. Po, armja. Kjo është shpia ju? Po, ja. Jetoni bashkë të dyja familje? Po. Dhe këmi të kjo është qitë në 7 që janë 7 që këmi në bajena. Ka punë të ditë në 85 që po këmi në mëmë, po dhe si atë apo ti po shpjegoj më si në atë kohë si po jo po ti kush është tjetër i zoti urdo ta ngrini një shëndet sot për njëri tjetrin, për miq, për shokët, për komshitë, për vëllezërit, për gjithë. Inshallah keni obligimet, detyrimet. Po se më jam pjesë të shpjegoj. Inshallah më mirë të bëj. Shkolla ne vënë shpes, bëni optimista, jo pesimista. Se kja përgjish me një kudo shumë, po. Kjo ndodhi është jashtë... Ndese? Jashtë, por ajo që po i thosha dhe asaj familjes ku ishim, edhe që... Ne... Kemi të ashti mundësin që ti bëjmë më mirë se që ishim. Absolutisht, po. Ja ku është e vjetër. Pa më dush mo, edhe nëse së kuptim nga arkitektura. Është dëmtu, nuk e dija bëhet mo, po... Në kanë dy, e kanë nërë kanë dëmtu. Nuk bëhet. Absolut, ja. Dy komisioni kanë nërë kanë parë. Shukje do me thonë që do të bëjmë tre për të dyja familjes. Edhe jetë me mirë se qështë, se kjo është të një, dhe me bëhet tre, se qështë ka nuk tim. Se kjo, me lëgjë, kjo kjo shumë lirë, po pakën, me fosko kërmajnë e këto. Jo, do shumë vlerë, ta bëjmë të re për të dy... Sa metra keni këtu? Po të janë... 96... Po po, lojët e mojë, se mërë këto në lojët për punë, se... E në dekashe, po se atë e po... Sa metra keni këtu? Po ne, më thonë të... 96 metra, është? Për saksi, së më kamë po në venin. Baza, 96, ka di 2. Dhe kjo është gjusë ka këtë kare me kare tjere, 110 metra. Do ta bëjmë, do bëjmë mjaftu shumë hapsirë, si që është hapsira, për të dyja familje, më mirë se që është kjo. Po tani, dalin e sa probleme, se kje punë pak, pak e komplikume. Se këtu për shemë na i e, po jo, se ka shumë, po jo vetëm na po. Si që është po, që është e prorës, pa e një vërë i pashtashëm. Që a komplikimi keni këtu? Një vërë pashtashëm, po. Si gjithë më ajo, palatë e bjetë për tip, jemi tre pjestarë, nëse, nuk ka punë, po, pasë jene që punë e pronës e tokëve të është asë mund një vjetë kjo, lotër bërderë. Êshtë se keni pronë këtu? Ja, ja, ne nuk kemi... Ne jemi preferit lachit, lachit nuk me gjithë. Po shpia e kujtë shpia? E imi. Shpia se jo. Ju keni ble shpinë? Jo, jo, jo. Në tu, në tu, në ble shpinë. Kina shpinë në 58-ën, ki ba nga lachit, po ashtu ishe të në përshiturët. Po, që se keni që këtu që në 78-ën, atër e i bishë, 71-ën, atër e i bishë këtu do keni edhe pronën për tjetër, si që ka ju. Nësi e ka në të kokër mëjna, si të gjellë është i vjetër. Do, Krishtinët e tjera do keni shpin më të mirë se kjo që kishtit, ka i diu. Por, do keni qik durim. Ta shi për ta shi ke durimi, kur ju e ju sos durimi, për shni gratë, se këto e ditë në mirë. Jo, nga, do ja u mësojnë durimi. Ja, gjo, në falë, për në gabim. Kur bini, si për të gratë. Ne e kur bini, dhe babadem. Më di gjohë mund është ti. Dhe pak si vjetë. Gratë kur të sos durimi, që të vamsojnë gratë, se si bëhet fëmija për 9 muaj, se ne
ne 5 minuta e kemi kontributin aty. Ja, këto e kanë 9 muaj, e kuptove? Po ka i kapën. Ashtu. Kështu që çadrat janë okay për momentin, domethënë janë mirë janë për momentin, po natën është i çik ftohet. E ne kur është koha ftohet, është i çik ftohet. Çadër dimrore janë, tashi patjetër. Tetë tetë mosit janë. Dakor, më kam shiku aftoh shumë. Nuk ashtu nuk e lëm çadër. I kena shit me probleme. Po tashi do ta dorezistojmë, po çadrat janë dimrore, po. Ne sikur ka pruk këto pashije, se u këto nimat edhe po. Faleminderit që kanë punë nimat. Nuk i më vete për dhe një mësë. Nuk kanë sjellë ndima. Nja kanë pronto, nja kanë pronto. Nja kanë pronto. Nja kanë pronto. Nja kanë pronto. Dash bashkirë, dash... Shqeqavatë për dhe këto. Tani, shpija se... Shpijin tjena kryesore në... Ajo është kryesoria. Kryesoria. Te përle. Tobi, me qinë njëti? Me qinë të fasë? Me Ronaldo. Me Ronaldo. Bashkë gjetur Ronaldo. Ma e Tobin zemë. Ma e Tobin zemë. E Tobin. Edhe i erëzuar Rishtinit. Edhe i qofë me kaq. Edhe Krishtina dhe tjera në shpinë e re. Faleminderit. Edhe tani keni rastin që të këtheni grave borxhin, ti shërbeni që grave. Po, po, po. Edhe atë verë mos e pini të gjithë për vete, po ndarëni me grave. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Respekte. Respekte. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Po, da mi? Mirë pafshim. Po, kemi në baru? Kemi në baru? Kam baru. Kemi në baru. Ah, jemi në baru ju? Baru, po, për mundësi ekonomike, se kam vazhdo. Shkallë. Ate, kam me probleme. Shëndetësore? Po, shëndetësore me epilepsi. E kemi për apërinë. Kërna thoni që duhet, që të duhet me ndimu. Mirë pashim, respekte. Respekte.